Tash, Hasan, po flasim pak për dertet e dynjallëkut. Oj dynja, po i qes dërena flinja, disa për i me, disa mahija. Oj dynja, qofsh e mallkue, se me derte ishe kon krijue. Dert mi dert për gjithsa kon, për pa dallim çdo person. Hon këtë djalë, hon se çikë, kërkush s'duhet mu habit, gjithkush dertet ka me i prit. Dertet janë shumë turli, mas kryesore janë dy. Cilat ato kryesore janë, dert i lehtë, dert i randë. Kujna i thohet dert i lehtë, kush e kqyr dertin e vet, kur belesh i zvet si. Kujna i thohet dert i randë, kush man dert për qetërkand, dert ma i pari derti i grus, kush e merr grun pa qef gjithmonë është me dert. S'un e man, as s'un e hjek, as me atë nuk mun e bo dert. Thon asgjo nuk ka ma zi se mu shkatru me grun pleqni. Jo për doke për jeshi, veç me pas vi me njerëzi. Me dit fmin me t'i rrit, me kqyr shpin mos me ta fik, marre burrit dhe shpis mos me i qit. Kush e ka mikun për qef, sen s'ka ma lezet, e pret hasret miku kur t'vjen, me gzim para i del. E merr mryk, e ço mrena e fillon duan e kafe ngo mikun ka të bo llafe, natën ka me ta shkurtu sabaj me t'u afru, kur t'bahet sabah thot miku i mirë e i vallaj thu dhe e marr e përben Allahile kur ma shpejt don me ardh. Edhe kush është me dert ai s'e ka mikun e keq, edhe ai s'bohet pa t'ardh edhe atij para duhet me i dal gryk me të mu fal, natën ka me ta zgath, pret hasret me t'u bo sabah, ngon kur po të thot ej valla me i thonu dhe e marre vet me vet ishalla n'kit kanat kur mos ki me marr. Derti i babës me djalë, kush e ka djalin e keq gjithmonë o me dert, kujna i thuhet djali i keq qaj s'e ngon babën e vet. Ai si s'e ngon babë dhe non, ai s'o i mirë për kurkon. Babës e nonës në sy jo s'duhet me ju thon dish ma mirë ti se ata apet bon. Po djali i keq i thot babë plak puno diçka në shumë i rumi gjon në s'tjepi buk me ngron. Shkon plaku gjon ty tru me s'pas kush me ju lshu as me s'pas kush me ju ru se o dita n'mal e bo mem qysh ma bo kshtu djali jem. E nen baba djalin thot more biri jem qysh ma bo mu kshtu me t'pa men kur t'vish ti n'ven tem bosh plak si un ishalla djali yt kshtu s'tysh sa bon. Edhe kush e ka djalin e keq gjithmonë o me dert. Edhe kush i bo zullum kojshis nuk o n'rrugë t'perenis. Edhe për martesa po flas pak, shumë vene po bohen keq. Po dhom çikën 15 vjet, ai të na si e merr 15 vjet, çika 15, burri 50, ku mundi ndër veti me qu mirë me pas lezet, çika e nen babën e vet. Thot more baba jem bone punën teme men t'ishe ti në vend tem ti me kon 15 vjet e me mori gru 50 vjet a munësh me to me qu mirë me pas lezet edhe i thot more mësit mos pas dit edhe ai si ka vllaun e keq gjithmonë o me dert kujna i thohet vlla i keq qaj s'e ngo vllaun e vet pa irë që që shojt shkojnë punit shefin paret e fikun shpin për dhunë ma mirë sajret mu da se mu re mu sha me ngo hasnit me da ai si ka kojshin e keq gjithmonë o me dert. Ai si bo zullum kojshis nuk o në rrugë t'perenis. Edhe 7 ditë i ka java, lumi ai si është nosh punon e s'rrin badihava. Prej ditëve o ma e para e diell, lumi ai si bon mirë. Mas dillës e hane, s'ka njeri pa i behane. Mas t'hanës e marte, s'ka njeri pa kajte. Mas martës e merkur, nuk ka njeri pa i kusur. Mas merkurs e ejt, keq me rejt. Mas t'ejtës e xhuma, kush ka rre s'duhet me rre, mo tona t'kqija duhet me i la. Mas xhumas e shtune s'ka njeri pa vujtje. I ti zajet që t'dukaje tu ka dia ko këtu nere tash o te sudia te advokati kush e merr grun pasoj bo shpia ka e boj. Kush flet keq për hyqymet e hup kryt e vet. Edhe për alkool kush e pi rakin e lun komore fik shpin, jo për shpin po i bën dom shnetes vet komorja rakia dinash le xhep xhepi thot hamari shprat shumë e kan shit tokën e met sakak kur jom ka Shkupi ane e ka Gostivari ja u dhon dhe adresin thot dertet e dynjes çdo tubim çdo gzim i flet Rexh Gashi Kopiliq fshati mishin e veshit prej noshi pika pak për zo dhe për meze ha mish dasha mish mzatja sa e qëllon Hasan i ngosh me gzim. Hajtë të lutem. Rez, e kom një pyetje se ky hyqymeti përpashëm kur thirri me ta qitë tatimin me na tregua si gjanësisht ti e din se qysh kanë thirrë e qa kanë vetë e qa u ke thonë me na tregu gjanësisht. Po bre më qitshin parez për gojë. E shkova unë e thanë hajde me la parezin e zanatit, thash nuk laj parez mo a po jav ligu antenën e Goleshit, a mos po jav ligu rrymën, a po ja harqiti goriven e kerreve. Frymë tem të harqiti edhe parez mo për gojë nuk do të laj, tha duke i zhit kanë zejtar ja mshelim dugajn, thash ti dugajn ja mshel gojën, s'un ma mshel unë me deshte shky gojë, goja jem osht. Nuk laj porez edhe shtina gishtat në gojë thash tejt e vesh du me shky gojën edhe porez s'u laj më thirri kryetari tha ni na vërtet si ke desht me shky gojën thash po valla bile jam smut pak o kam dhem goja edhe ma hoqën porezin sot at dit krejt hoxhallarëve të Kosovës edhe kombëtarëve jau ka hjek mas ankesës teme porezin Inspektori Krainc u kon Azem Xhani tha mas asaj ankesës tone i kena liru krejt hoxhallarët e Ramazaneve edhe kombëtarët e Kosovës rapsadet folklorik kan la porez unë kum la 22 vjet porez. Punë goje, ne valle po drimse.